Gjatë kësaj periudhe, ky komision ka shqyrtuar një numër të konsiderueshëm aktesh të cilat i shërbejnë procesit parazgjedhor në vend. Për njërin nga këto akte, konkretisht për atë që kishte të bënte edhe me zonat e administrimit zgjedhor, siç jeni në dieni, pas shqyrtimit kolegjit nga ana e kolegjit zgjedhor ditën e djeshme, ky i fundit i dha të drejtë projektit me 89 zonat e administrimit zgjedhor të paraqitur nga administrata e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Viti që sapo kemi nisur është edhe viti zgjedhor, i cili e gjen Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të angazhuar maksimalisht, tërësisht të angazhuar dhe duke punuar intensivisht për miratimin e projekt vendimeve të rëndësishme si pas planit orientues të miratuar nga ky komision për sigurimin dhe zhvillimin e zgjedhjeve të lira, të ndershme dhe transparente brënda afateve të përcaktuara nga kodi zgjedhor.